Por dëgjon, është shumë interesant dhe këto pjesa e vëmërë të dëpomeneze. Edhe vëmërë të dëponia më brenda saj, nëse e shqipni kabinetin qeveritar që i ka propozuar njerëzit, Ministri i Punëve të Mbrendshme, tash që do të votohet, është një rusofil, sepse është kapur i tij, që është më e rëndësishmja, ka aferë korruptive me liderin aktual të vëmërë të dëpomeneze. Nëse vëmërë të dëpomeneja kishte një simpati edhe te pala neutrale maqedonase me rizgjedhjen e këtij kabineti teknik me njerëzit të cilët i futin në qeveri, filloi të humbas besimin personi në këto raste, odo humb besimin të qytetarët maqedonas, edhe kjo është një poem për të gjithë maqedonasit se Talat Xhaferi do të jep një parloj sigurie se do të mund t'i amortizoj edhe pjesën e këtyre ministrave të cilët për hir të së vërtetës janë të vendosur aty vetëm të bëjnë obstrukcione, apo jo të bëjnë atë pjesën teknike të qeverisë. Shumë është rënd, besoni është tepër rënd edhe për pjesën e vëmërës të dëpomenisë me ato që kemi ne kontakte, se hynë në një rreth vicios vëmërës të dëpomenisë që nuk ka kthim bas. Besoni se është ama zoti Baushi paktën po si parti europiane VMR-ja është partia vetme prej vitit 90 e këndej, edhe pse ka pas shumë nacionalizma të mbaja VMR-ja do punë brenda, është një parti e cila ka qenë për eurointegrimet, por dikun në këtë periudhë kohore nuk njihet si parti politike. Vërtet kemi përjetuar atë nacionalizmin lëkurën tonë shqiptarët, por ama nuk ka qenë e këti boj, të jetë shumë skeptike për... Ama rezultatet e nëzirin partit parë? Sondajet, ndjes. Po, unë bëj analizat e marketingut politike në Maqedonisë, dhe ka disa skenaret e cilat do të mund të ndodhe.